Është shumë kjo gjë, besoj në fund. E lëshon, thot vërtetën, mas ndaj thot dëgjoj, e thash se më kupton drejt. Jo, Kristi tha një fjalë të bukur, dje shumë. Ja, fot. Ti mund të mërzitesh, por si të thamë... Po ta po të kalon. Po jo, po mos shqetsoesh. Ah. Po më thënë ishte diçka e tillë te kuzhina që si ndahet mërzia nga shqetësimi se marrësh. Po më thënë ta që ti mund të mërzitesh, po të mos shqetsoesh. Po më thënë është si koncept diplomatik shumë dy situata ke, 120 ditë, po mos u shqetëso. Mund të ndihesh keq shumë, por mos e shpreh. Se mërzit e mund që të bëra të ndihesh keq. Mund të bëj dhe ai të njëjtën gjë me Luis, siç ke bërë ti. Ç'a? Të nxisi pra. Po sa të nxisi? Ne t'ia bëjmë pas krave një shoqe. Mund të nxisi. Se pse të ka shoqe ty? Bashkëbanor. A, po. Ti e ke shokat? Po. Insistojon me ti. Dhe i tregoj se ç'a ke bëti 120 ditë. Ti blet punëtore e vogël. Top top top, dy situata. Jo, këtë e the ti. Dy situata thaj. Po ti them me dy meshkuj. Vazhdon guxon e thua domethënë. Guxon? Ta faktoj shoku jote. Jo nuk më faktoj asgjë shoku im. Shoku im tha diçka. Ça? Jo diçka. Nëse ke një mendim për mua, uroj ta kesh tëndin. Të tha diçka. Jo se kam të gjëra që thon të tjerët. Jo blet punëtore s'më ka thënë ndonjëherë Kristi, më ke thënë vetëm ti. Po kshu për kthej atë. Mi blet punëtore nuk është edhe ofendim, se është titull që sot në shoqërinë shqiptare. Po nga njëri dhunues dhe abuziv pres çdo lloj fjale. Ai abuziv është si njëri, dhunues është. Vazhdoj. Ku je dhunuar ti? Kur në ndjeve dhunu me ti? Ku të kam dhunuar ti? S'mban mend te Prime çka ka ndodhur apo duhet ta çka ka ndodhur? Që i tha e do ta turrë ty dhe me kur dola unë. Ti me Efin me Karen kur ka dalë Efi s'mban mend. S'është dhunë ajo. Kisha qenë se ty kisha dalë, isha çuar, isha dalë që atë nat, me thënë të drejtën. Edhe kisha kërkuar. Ja që najta pra, të kisha edhe për ballë dola finalist. E do të shohim finale pra. Si më bëj? Çfarë do shihsh ti? Çfarë do shihsh ti? Po s'po flas deri në finale. Po s'po. Po e merr mos me fol. Kisha për ballë dola finalist. Pse ke fol që ne 20 ditë që po s'po flas deri në finale? E mor me vesh çka i bë pra, dy situata, a mos shpat. Ai çka bër? Ai çka bër? Aq po. Ai çka bër? Ai, ato dyja justifikoi dhe mbaj. Asgjë tjetër s'kam bër. Krenou me ato dyja. Asgjë tjetër s'kam bër. Edhe ti vetëm një gjë ke bër, ato situatën me mua. Sot do ishte të debatuam me Mikelën. Po mos të pushë me mamën, do kisha Mikelën aty. Ai çka bër ti këtu brenda, më ke bërë ti turma. Do kisha Mikelën aty, jo ty. Ti vetëm një gjë ke bër. A si gjon më zero? Un po them çka ke bër ti. Ti ke dhunuar. Ke. Mua. Kur? Në Prime. Pse? Se mora urnat e olë, se ta mos i të teas për me qitit, në me a qitit në treve nominim. Shkua që, jo, ti me fjallet të tua ke të rëmuar që e një mashkull që dhunon, verbalisht. Verbalisht? Po. Ku ndjeve dhunuar ti? Kur më të do të zhgaravis në mur, do të shkel, do të zhgaravis në mur, do të gjuaj me gur. Kjo është dhunë verbale. Jo, do të gjuaj me gur s'kam fanë. Ti e një dhunues verbal, brënda shëpisë të Big Brother. Ato njerës vjash, do të tregojnë vërnin ty me këtë që bërë. Unë jam një jam shumë okej me këtë. A je me fjallë? Si pas teje. Po, tha e tha vet. Si pas teje, thash. Qo po, alun si pas teje jam dhunus. Jam shumë okej. Okay. Alun si pas teje jam dhunus. Dhe si pas teje. Dhe ti jesh njëri që flirton në shumë si mërë me thjesht. Si pas teje. Jo, si pas të gjithë. Pra, ti përdor, ti përdor jo shentane si themër për me ecë 120 ditë në Big Brother. Jo. Po këtë po thu pra. Jo. Se, po qa po thu? Kam bërë shumë herë më shumë gjëra të tjera. Po për ty kam bërë vetëm kaq. Një tjetër të shkruaj. Ai ka ndier keqi ja ke thënë ato fjalë, ai ke kërkuar fal. Normal. Jo, ka ndruar mendje tani. Kur kam ndruar mendje? Ku e pe? Do në ti. Ti e penu që i ke pranu faljet. Ka një të je në fazën jo. Që mund të kërkosh falje me qëtë. Jo, ma ja kam kërku. Që atëherë? Po natë, në prajmë. E din shumë mirë. E ke falë ti, zë dhe Kristi po ka falje, po kërë nuk e ka falje. Po dhe. Po ti e ke falë. E kam falë, po se kam harruar, dhe përsa ka e mua më përmënd gjë, se dhe përbjet punëtore, si që nuk kam harruar në te, si që nuk kam harruar së në te, si që të rrenë menja ty, për derisa e thotë këj prapë dhe unë dojë them shdoj që prapë, si që nuk ta kam harruar në te, si që nuk ta ka harru e fi që i ke qitë jashtë, si që nuk ta harru një ta, shumë gjanë e tjera, mos harru ma zjo, unë ty nuk të mbaj mund shumë gjëra, vetëm një gjë të mbaj mund, që ti e dhunues verbal, ti fitues nuk e për të qënë, kur ti ka atë video që t'ka dalë, që ke treguar se kush je ti. Se kush jam unë ku? Po, mashkulli i dhunshëm je ti. Sipas teje. Po. Sipas teje. Sipas meje dhe sipas gjithëve që kanë parë. Gjithëve që kanë parë, gjithëve që kanë parë na panë në ball për ball. Dhe më kalu në mua jo ty. I dhunshëm është shumë fjalë e rëndë për ta thënë. Pra ne do të gjuajmë gura ç'është? Kush ta do të gjuaj? Do të gjuajmë gura, do të shkojmë me pa. Jo, duro. Ato njerëz tash. Ato njerëz që po shohin se ç'a ke bën. Po. Nuk të djapin vot, po në ngur. Këtë kam thënë, jo do të gjujon ty me gur. Ato njerëz tash, janë të pas, zdo të ashpërblejnë me vot këtë që ke bo. A i dje dhe që bëma ke thënë dhe e kupton. Situata.
Ora, më kesën të zhgaravis mure. Po, të zhgaravis e kam thua nën, po jo të gjujën me gurë. Jo të gjujën me gurë. Qa videsh të dalin ty nga këtu? Si? Qa videsh të dalin ty nga këtu, më kesën si kanë dalin njeri ju, do të zhgaravis mure. O, Luis, por, por, video të upuf ndushe për me kalu nominimin. Është fakt. O, Luis, është fakt. Po, kërcënoje. Është fakt, moj. O, Luis, ka gjë... Ure, ke bo vetë. O, Luis, ti marrë djalin e botë se ke përdore, ke sjell, e janë shtëpi ti e këtu. Falë puthje se shfrytëzimi që i bane ati. Ti ishe nona e punës, për mos me shku në dasëm, njërën ma të shëmtut, ti për njëtë mashmen. A, ke edhe situatë të tretë. Ja, ta qita situatën e tretë. O, e më këshu vazhdo të anditën ti. E ke edhe situatën e tretë. Numërojë gjithat një të vetëm kashke. Ke dalë vajza ma shëmtut të men, me atë gjithë që ke ba, që ta kanë thonë tanë, ta rithojnë prep, ka për të përnjek ta njëtën, e kupton? Dhe je ti. Dhe je ti, kjo që je. Deja, kur të kanë duhet kërë rast. Dhe e morën qafat. E lenë bojnë, e bojnë për ty. Ti zbanë në gjapërat. A, mosinër. Që e mojtë një aty të jastegu i verdhë. Dhe batë dhe humorin, le ta marrim këtë ta qojnë mal të arjepim. A kupton? E sa vetë aji. Po, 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 ti qeshe. Edhe morën qafun. E morën, moj. E ja jashtë, ti e në shpi. Se të deshme të një këtyej. Se të besot e ty. Se të do të ty. Ti e dhunues abuziv. Se të do të ty. A kupton? Kjo jeti, ke tri situata pra. Puthje në dushe. Hypje në shpi nga ti të bë pumpa. Edhe shëntin dasën. Këto tri situata ka Dea Michel Hoxha për 122 dit. Nësa, Luiz, edhe ka vetëm një situatë dhunë verbale, daj me edhe kërcënime, te divani në mes të primit, ka i shketi për mua. Dakord, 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 a ke qefti, a ke qefti. Dhe, pas gjithë tyre, nga që i zoti balë për balë. Kush ka lej, kush najti? Ti ka lojve. A te rrisi, 2000 euro, se dindi. Jo. Po, do rrishtesh. Do shojme. Qa do shif, qa do shaf mamaj? U jam të thonë unë me murë, që ose ti kaloj njëten, e ke me njëten. Unë thjesht të them, për të siguruar ty që ti nuk e fiton këtë format. Ure, pa kërëndësi ka. Sepse ty të gjithë të kritikojnë për lojën, të kritikojnë për gjërat që u bën njerëzve në lojë, dhe ti këtu ke shumë të drejtë që të thua që unë, si e kam lojën ti me di unë, po unë me ty kam një situatë vërtet, ti e bërë vërtet dhunues dhe kërcënues. Ure, ti ke dalë shëmtut, ke dalë vajza ma shëmtut këtë shpi. Tu naj, tu isha aty, tu hyp, tu hangër makarona, tu thanja me smur, tu hyp me bëf, ngujin, nërkot tu thanja me smur, tu e marë qafate, zdu i shkundasër.